I dërguar i bashkimit e Europian, Miroslav Lajqa ka reaguar në dërsa Banka Qëndrore e Kosovës ka miratuar regulore në rej që ju në fuqin nga një shkurti e ku thuet se valuta e vetme në Kosovë do tjetë euro dhe jo dinari. Këtë qështje e ngrita në bisedën time me krye negociatorin nga Kosova, Zodin Bislimi, i kërkova që të përgjigjet në disa pyetje të rëndësishme, dhe së dyti, atë informacion ja kam për cilë Bruxellit dhe shërbimet tona, tani janë duke analizuar situatën. Presim që të dalim shumë shpet me dojnë që të përbashkët dhe zyrtar, tha Lajqak. A i tha gjithashtu se nuk dëshiron të ja pas një vjërsim për momentin pas pyetjeve nga media cerbe se a përbën rezik kjo situatë. Besoj se nuk do të bëhet e rezikshme, besoj se do të gjem një zidjet të sigurt dhe nuk do të ketë pasoja negative, tha Lajçak Mëtej.